Po na morë, Ali? U, mor pas, boca Ismet. A e luedh? Ka pak po, valla. Që je të bo? Që telish atë e qitë, qëto se po hin hajvanati kësajt. O, Ali, marë leti hajvanatin. Po nuk thure toka e huj, o, Ali. Tokën e huj? Prej kur isht ka ka bo toka jem e huja, bac Ismet. O, Ali, ti ma mirë thuj kur u bo toka e huj e jemja. Kjo s'është e jotja. Pleqt kanë thonë përpara një fjalë shumë të mirë. E huja e jotja nuk bohet. Po as e jotja e huja s'mund më kanë. O, Ali djali, që kam thonë pleqt mu s'o kam interesan. Unë po të kallxoj që që ke tokë që ke thur nuk është e jotja. Kujt koka baca Ismet masi s'koka e jemja? Ha? E kujt koka? Po. Edhe po vetë. Po po vesh tybe se me pas dit, nuk të kisha vetë. Ju e keni shfrytëzue. Aha. A e juvja s'u kon kurr. Toka është e jona. E pse unë e gjithë e kom dit që që kjo pjesë shto është e jona, baca Ismet? Pse ti e rrit që ashtë, babës tën ja këna dhonë me shfrytëzu, ama as jam këna folë, as jam këna shit. Qyre, unë e di që baba më ka ndru jetë herët, edhe më ka lonë ka gjatë vacër. Po. Po, sa do pak unë e kom dit, bre, ku ka i ka tokat e ka i ka mexhet, ai e, qa ka e, qa s'ka e. Po ti djalë, nuk di unë qa ke ditë ti, ti e rrit me qatë frymë, ti ke menue që kjo është e juvja. Kjo tokë e juvja nuk është. Ka keni tjera të këqyrë gjoj, për aty as që më intereson. Unë jam ka foli për qëtë. Ani ti fol për qëto, nuk ka gale. Po ti qëtë ma mas pari ispatin, ku e ki, që që kjo tokë është e jotja. Se dohet me bo ispat dikush që është e jotja, se nuk mujmë na me një fjalë goje me thonë është e jemja dhe koftë e jotja. Ali, cilin ispat pe lyp ti kur komplet katuni është pa ispat? E po që kjo që është pa ispat, na ka pru telashe. Jo, jo, tu telashe s'ka heq. Po ti qysh ja ke nisë, qështu, ka më ordi të telashja, veç më të kallzej. As unë nuk jam për me bo telashe. Bile, bile për qëto farë pllam toke qëto. Nuk e kam gajle për atë punë. Po telashe e konë gjithë tjetër konë more baci. Telashe gjithë a konë të dy gishta meqë, që thëshin në vra për para. E jo për kësi farë punë tokesh. O Ali, kur vje puna të dy gishta, që atëhere Zoti na rujt vjen puna. Mos e më me ma ndrru muhabetin, unë jam për tokë të fol. Ali. Për ja, unë e di që për tokë je të fol, e di që për tokë je të fol. Po mos harro se ki, ki në shpi hala për me dhonë, e për me përcjell. E Zoti është i madh, nuk dihet se ku ta kthen. Që të dosht me thonë Ali me këtë punë, që po Ja, përzi muhabet. Kur gjo nuk jam të dasht me thonë, as kur gjo nuk jam të dasht me përzi muhabet. Për këtë farë pune gjeje njerin që ma bën ispat që toka e jotja, bjere e folëm e pim çaj, qysh ta don qefi ty. Si ki do vjet, e po të respektoj në bazë të moshës e në bazë të vjetëve. E sa për tokë folëm na apet. E ti, ti si pas që tyne muhabetet, ti si e kam beson mu, unë po të rraj ty a çka? Jo, jo, nuk është punë rrene kjo. Po pa u bo ispat s'ka sen, nuk bohet kurgjo. Edhe kjo punë mirë që ke dalë ditën, edhe ditën kena me pleqnu këtë farë pune, jo natën, se nata nuk ka ispat. Një me. Po tybe, Hajtë se flasëm pra unë apet për që të farë pune. Kismet. Hiq pa dert se folëm. Kollaj me shkel kur munësh. Çka je tu menu? Pas ke ranë menime. Qysh mas me menu, mare? A ja ligja të e thurë tokën të menu që është e vetja ti. Qysh? Alia që e kanë shfrytzu tokën tonë, a? Po valla bash qaj. Qysh, more, pa jenë kanë fjallët mu kthy ajo tokë, ju qashtu kini thonë. More qashtu jenë kanë fjallët? Po kë, fola me të, tha jo, këta tëndë është. Gjithë u konë, tha tëndë. Po, e që shumë morët vesh tash, a pe dike aj? A i kish kallzu baba vetë që ajo tokë do të mu kthy? Po çfarë të kallzune more, ti ato e kishin rrit, të e rrejt që toka është e tyne, edhe ai për qata e thërke. Se mu mbranë sy ka e thura të shkoj, e thash, që e ka bënë ta pe thuri. Shpe thur tokën e huj, tha, nuk është e huja po e jona. E tash që shumë merët vesh. Lypke ai, unë i kallzesha që toka është e jona, tha ke, po lypi, tha, me ma vërtetu që është e juvja. E a s'kena në naj qasi letre, a? Për çfarë letër me këtë katuni o pa letra, po që e të folë? Pas ka me na dalë punë, pasha zotin. Nuk s'ka qa me dalë punë, vëllai, tani e ku shkel ma për aty. Po jo, bese sa punë shkel me atë. Do është pak me menu një herë, ai djalë jete, me pas kanë rritë me qatë menim edhe prit një herë, shkel ma të mi një ren. Jo, pasha zotit, qysh e pashën e qysh ja nisi, ai me nxirr muhabete, me ta me fjalë mu marrë vesh hiq, qysh o ka e sillaj. Po dy qysh pa ja bo e me ndreq këtë punë se lo, dhe që nuk ka bo të losh, apo din? Nga, që më një mu mirë vesh me të mirë, mirë. Që ju, për me të keq, leja krejt. Sha me po. Ku në bre me ja lon krejt? Me ja lon tokën Alis, tokën tem. Po i vallahi kurrja, koftë nevoja edhe me gjak kam e mbrojt. Hej, kuku për neve. Po ti a do mi hi belejes, ha? Po ty be vallaj, shka dush bën? Veç nëse e ki menën mi u hi që tyve punëve kallzon edhe neve ma herët e ta dina. Po tyve, kërkush nuk thirri këtu me ma qa kryt, se as nuk të veta sen, as të më interesaj, di unë e punë të mija s'ka baj. Shek të kallzona ma herët, të di me na. Edhe te e kësek me ditë. O, baci Murat. O, të got jeta. Qysh je Ismet? Nam, nam, mirë jem, jo? A i ke familjen ato gjithë? Krejt ratë që nashtë që shtë po më rëvë. Gjithë po Po çka me bo që son krejt, krejt njajt jem. Qysh je me shneti? Po i mirë ka dorë Zoti, shyqyr Zotit, nuk o keq. Zhegu s'po të mënën? Jo, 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 mirë përgjithësi. Sivjet fort o konë Zhek. Baci Murat bash qef pota që të zateta. Se e kem një farë muhabeti. Ismet, çfarë muhabeti ki me mua, ti tha tamël. Vallai, baci Murat kë farë muhabeti, mundet me konë një amel, po mu do më dole jo që shpesha. Jo, ishalla, Ismet. Jo, vallahi, po. Do më dole problem me atë Alinë. A din ai Alia, ku është në lëg atje? Po, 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 e di. Pa dek baba i ri. Herët që është. E ky u rrit, E u bo një farë këgja, pesha të e thurë të e kënë atë. Ata të e me dhjetë të të e në të është, ata veç për shfrytëzim e patën marrë. Po bre Ismet, duket e patën ble atë tokë ata. O, ju e vallahi ble, jo, po po se kanë shfrytëzu e deri që tash, e Alia po kujtën që është tyne e ja kish një s'pe thurë. Ismet, mos sillni telashe. Se boll me telashe me ngatrrisa e na kanë gjithmonë e jetë. Mushmi me ba një zgjidhje fatlume që shiko hije. E shtim në pleshnar, e plesht na drejtojnë. Po, se, po, në për që ta dhe po foli me ty se e di që ti ja zgjon zgjidhjen kësaj farë pune se unë e qysh e pash, ai djalë, ai s'marrke vesh, dhe këtë tuën të konë gjithë ta dhe tuën të është. Se si thë një fjalë popullore, Shpi pa derë nuk ka kërkun, edhe kësaj bon zgjidhja. E po që ta dhe bashkë që fota që të zateta se te desha që ja bë qorën. Edhe unë kisha pos qef me, me ndreq këtë farë pune qysh e mas miri. Pa telashe. Qashtu. Po, po të kallzoj vallah edhe me dalë telashe nuk i pritaj hiç. Po nuk o mirë bre telashe, se mirë, sa po- kërkush s'ka qef me mill, me mill thirra në bord vetin, o Ismeto. E lamë qashtu që po thu ti pro e dresim Po, këtë farë pune se aj djali e kish marrë të në thashtë ta. Po ato të ritë, nuk menojnë larg. E, hajde, Hajde. hajde kalofsh mire me hajr u pofshim. A flejte? Jo, A veç mos flejta po po, kujtesh? që të të kujtu. Që të pruna një çaj. Mire pas ke po. Shka bone ti sot? Pa qa kom pas me bo i gru? U zateta me, me atë plesnorin, Moratin. E i kallzova qysh a puna. Po i qysh të mos met puna në, në plec, se ata i grojnë në zhagun e unë ashtu së në pres. Po, Se mu mron kry kër e poshën e të e thura të Alia tëken. Ani dhe pret më së gotë, pret se nashta bën diçka Murati. Kur bëhet? Sa dejtë za tete, dejtë e tirrin a hall aty, unë ashtu s'moj, unë e kry vetë. Jo ty i bëni pres. O valloj, je ka gutësh. Je ka gutësh, e ke qelë me burra, leje tashti. Ka dal dale e drejtojnë, shka së të të prit? O, ani, ani. Unë ja vlau plesve në dorë, po të të daj shkoj në zhag. O, mu s'më pritet, unë e kry vetë këtë farë pune. Po qysh more me kry vet, po aty kur delsh, s'dihet kush ka në vranë. Te te. A ti qysh? Te e këqyri do punë të grove që atje mos po përzi, qa s'di me thonë. Vrahen, zvrahen. Pe dhe te çka bëhet aty. Po që ta që s'pedina, po të thëmë se baba ki ti aj që vrahesh. Po s'ka për të këta më vrona? Ti menon që është e jotja, ai po menon që është e veta, e qysh? Unë e veç po du mi dalë zatë të kësë tem, kur gjë tjetër? Ani, ani, veç po të thëmë mos u got, masi ke hi me burra, prej çka po bojnë burrat. Si jam ka gut në une. Po edhe ata që vanuar nuk i pres. E kry vetë. Së unë e di që të ka jama. Ani, ani, unë e pushuj. Veç, ti meno që është e jotja, ai meno që është e vetja, edhe qështu hen konflikti, e rrehu e bënu cup, mu kam veç më rrej, po po mytni. Ti edhe që qaj s'do më vlon me pi si njëre. Unë e 100 herë po të them merre me do punë tuat, me do punë grave, qa po përzi është ti? Hajtë që ish më piktuit. Hajtë, e di unë e çka bëj. 100 puni kam po mend qëto. E nesër mos thoj tani kuku grushka u bo. Unë e po të kallëzoj. Hajtë, hajtë, se e di unë e çka jam të bo. Te e metë më më kallëzua më kuku qa u bo. O, Ali! O, Ali! Po, hajde, hajde! Baca Murat? Po ngot, Si je? qysh je? A je mirë, qa i ki Mirë, punë? Si je ti? Vallaj mirë, Si jo? je kalu? Po mirë. Ajde mirë, keq. Shqyqër. Me familje, me Po zë. mundohem ka pak, jo? Shqyqër, Zot. Po mirë. Mirë. Shqyqër, shqyqër. Qa pa e dal, hajde apo him me pi çaj. Jo, faleminderit, jo, nuk kem kohë me hi me pi çaj, po Një farë mos marrëveshje be, Ali, që e kini me Ismetin du me di, që punë e juve kështu be, si një të barat me këtë tokë? A bre, baci Murat, edhe ty të pas ka thona. Po i tash ti, ai dashamirë ti kanë dikush dert, pa marrë parasysh ke kush ke? O baci Murat, nga. Puna asaj tokës a bërllok. Atë tokë na e kanë falë neve. Ja kanë falë babës tem rahmetlisë. Ja ka falë baba i tina. Këta e ka thonë nër burra. Unë e thash, tash nuk është gjallë Qerimi me bo ispat. Nuk është gjallë Hamdia me bo ispat, që janë konë njerëzt aty. Ata mo i kanë hi në tokë, baci Murat, ku mi gjetë ata me bo ispat. E ky tash mu mu ka ly në qafë, me ma marrë atë tokë, ja me marrë, ja s'ka. Baci Murat. Jo, ai me marrë, s'mundet me marrë, se ajo falë ajo tokë, e kanë falë pleshnarët, e kanë falë burrat, që kanë konë t'odave, po na do të me bo një, një marrëveshje që që ka hije njerëzim, jo me dalë më vra, për kurgjo hiç, se tokën a mo bo krejt. Valla, unë nuk du më vra, baci Murat. Po jo, inshallah. Unë me to nuk du as telashe me pas, e as më vra, baci Murat. Pa ti nuk i merr kryja vesh, hiç. Se unë e shkova, i thash shumë mirë atë dite, unë e babën e kam të varrost që aty, ti e din shumë mirë. Në qatë po. tokë, baba jem është i varrost. E di. E tash, kur vorrin e babës unë e kam që aty, qysh unë me ia dhonë tokën atina, kur vetë na e kanë falë atë tokë edhe e kanë falë për borxh, e kanë falë për gjak. E di, e di, ndjesë pastë, edhe unë e kom varros me dort e mi e kom varros. E jeni kon krejt varrim, baci Murat. Edhe e dim krejt që shton puna, që po do ta, do ta bojmë një marrëveshje, se këto të rit nuk e din fort. Valloj. Po ne pleq, çka jena, ne do ta bojmë një marrëveshje, se m'u derdh gjak nuk, nuk do të lejojmë ne. Baci Murat. Kur? Po të bëj rixha në Zot. Amanin ta kam. Qyre, po të bëj rixha në Zot. Shko e fol me ta e merru vesh. Allah hile se vallahi bilahi do me m'dal punë. Une ti e din shumë mirë. Unë jam rrit jetim. Po e di. Baba më ka lon herët. Unë nuk është që i kom pas punë fort mirë, Baci Murat. Ti e din, I di gjitha. Nuk kam nevojë me fol këtë farë pune më. As me diskutue. Se mu më kanë rrit durt e huja, Baci Murat. Edhe nuk e lon tash as ato me m'shkel, as kërkon s'e lon me m'shkel. Shko, po të bëj rixha në Zot. Shko e merru vesh me to. Po Ali do të shkojmë kismet, po ne nuk do ta tolerojmë ato unë mu bo, edhe inshallah nuk ndodh ajo se Këto të rit pak po gutën, po na do t'i stabilizojmë na plesh, na pleshnarët. Kismet zotit, na e po. Hajde inshallah. Inshallah, apo hin me pi çaj. Jo, faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Mirupafshim baca Inshallah në hajr zotit. Ta di për nder, shumë faleminderit Zoti t'rujt bac. Amin. Zoti t'rujt. Hajde. Hajde me të mira. Murat a mujte? Po, po, ka dalë. Po qysh jeni atë keni a? Po mirë ka dalë zoti, qysh je ti? No, mirë, mirë jem, qështë? Ajni tonë me familje, me gjithë. Ty me, me, po më nëhëm. Veç si ja ke kalu. Di qysh me thonë. Jo? Po i mirë, Ismet, mirë. Unë, për ato kohë keshte Alia. A e kona? Po. Edhe në bazë gjithave unë e pash që toka ishte e Alis. Qysh? Toka ishte e Alis. Po çka falt me të bre, çka thaj? Po në bazë të gjitha gjasave, toka 100% ishte e Alis. Murat, ti tash a p'ja man krahun Alis, a çka problemi? S'po ja moj krahun as Alis, as Shabis. Drejtësia është drejtësi. Po çfarë drejtësie more në tokë tem? Ti mundesh me fol tanë ditën? Po muhabetet janë ndryshe janë. Po çfarë drejtësie more në tokë tem? Këtë tokë, ja keni falë babës Alis. Smeto, Malli që falet nuk kthehet mo, veç ta dish. O baci Murat, une as nuk ja kom fol, as nuk ja foli për 700 vjet, une tokë me hup nuk kam. Ti nuk ja fal, po ti të bjen hija e zezë, ku dalmi nër pleq. Vaj gru, Ti tham grus në se të kaj çaj bre. Po jo, be se s'paren çaj këto Allah hile. Më më repim në çaj? Jo, s'paren çaj hiç këto. Izën. Izën për zoti. Shek është. Huh. Hajde, hajde. Koft mirë. Mirë se vjen. Qysh je si? E qysh je Ismet. Në mirë, mani. Jo, a jeni mirë. Sheqer. Mirë, mirë, valloj, mirë, shtë po shkojmë ka pak. Ti qysh je? Në mirë, shnash jem. Aj, mirë kofshi gjithë dy. Tonë inshallah. Hajde. A mos ke bo ca murat kësajt? Po, u konë, valla. A folë naj sen a Po, jo? po, folëm me të. Me të puna hala, s'po dihet që është. Dhe së rregulluhet kjo farë punë e kismet. E qysh po doni me rregullu këtë farë punë? Që është, s'ko që më rregulluhet, të ka është e jamja. Ai, baci Murat që të tha, ai baba jo t'ja pat fol. Nuk di unë që kam bo këtë në herë, unë më tëk me fol nuk kam. Ja pas fol, ai unë s'ja kom fol tash. Edhe se, se foli. Po bre, po ti se fol, po. Unë edhe unë edhe vorrin e babës e kam që aty, që atë tokë. Unë nuk e di tash ti qysh ja ke shti lapsin kësaj pune. Ka zgjidhje, s'ka punë që s'ka zgjidhje. Vallaj, bre. Që kjo punë ja. Pse ja? Shtek që i hek unë e eshtnat e babës për aty të s'kam. Po të ja ke di që sa të ka jote. Baci Ismet. Atë tokë na e keni falë ju neve. Që se ti nuk e ke ditë. Kush e ka falë? Baba jam, babgjyshit tanë. Ma të jo kona e farë pune, s'ka ma të fola, s'fola. Po bre, po, po. O falë tek e fundja. Edhe senet që falen nuk kthehen. Që se nuk e ke ditë, baci Ismet, qështu është. Qërale që po të tham. Se edhe baci Murat ke ma herët që të këgja të fjallë që të njëjta po mi jepni. Jeni të e boni farë marrëveshjet po është tërveç po të kallzej. Unë të me hup s'kam. Unë, a jau kom falën e, jo. Ka marrë fona e farë punë. Ja, ja. E këni shfrytëzu boll, të këne ktheni. Nuk kom ardhë në shpi tone me të bo thika mas shpine. Kom ardhë me të kallzu si njeri që eshtnat e babës tem nuk i luj pi që aty të o baca Ismet. Se ajo tokë konë e jonja, edhe jonja ka me met, nuk kom qef me bon llaf për, për një copë toke. Se nuk e kom nijet m'u vra. Ale. Dita një ditës edhe ti ki me hinë qatë tokë që aty nga në gjithë me babë temin. Po edhe unë e kam me shku që aty. O ale. Ma ti fjallë që ka po flet, je ma i ri, s'ta prerë menja. Për që është vorri, vorri i babës aty, hiç s'është problema një hektar vend se kanë zonë. Qatë farë veni rrethën që aty, unë nuk jemi trend me thonë mos hajde me vizitu vorrin e babës. Kur dush, udhën qele ki. Ta tjetrit knjena ma kthen. Po bre, po, po. Thajshin qefi ma i madh se Stamulli. Qa po do me thonë me këtë punë? Që veç mu ka tek mu për qef me morët ato ka qka? Allah i thajshin qefi ma i madh se Stamulli. Në kohë për mua se Stamulli edhe për ty është. E po, valla veç. Ma i madh a ma i vogël. Dush me pas pak kujdes, se unë jam rritje ti, një e para, unë e prind nuk i kam, më kanë lonë që ata keq. Jam rrit, me që kanë gjetë kojshia me më Jam rrit që thojnë, n'dur të huja, n'dur të huja,. Po me ecë pej dorës në dorë. Besa edhe me martu janë të martu hallku. Se s'ka askush ma sheh gëzimin e shpis, e as gëzimin e martesës. E që ti tu pas ka ly me ma marrë qatë farë toke, merre. Ale. Nuk di qa me të thonë. Këto sene që pe thu ti nuk i as i pari as i mromi, ka kësi raste shumë. E di që ka. Po tash me nisë ashtu edhe me ju folë toka, ku po jesëm na? Unë një di me të thonë. Veç e bojq në qafë këtë farë pune. Se shtek që kom me shti fjalë, e krye nuk kom. S'ki nevoj me shti kry ti për tokë të huj. Unë e tokë me hupë s'kam, veç po të kallzoj. Unë po të them, zoti ta dhashtë hakun që është vetë. E unë e kom lonë në pleq këtë farë pune. E tash ato e dinë se qysh ja qesin rrethin kësaj pune. Edhe unë e kom folë me pleq, po sot s'met mi besu kërkujna. Ani, mos i beso hiq kërkujna, veç mati mirë këto farë punësh. Po të kallzoj, se nuk ka mirë me bon fjalë, se fjalë di me bon edhe unë. Nuk ki për çka. Baba jem ta ka pas një tro hatër. Për hatër që atina e marrë të jem hinë që të konak së qëtu. Po me sodën, ma mshele derën e konakut. Jo derën çele ki kur Jo mshele bac Veç ma kthen tokën tem atje. Ti tokën... Jesëm me që jarona që shtojnë. Ti tokën e kthen kur del ispati kismet zotit. A derën e mshele. Zoti hajrin ta dhashtë, ja Rabbi. Tonëve inshallah. Hajde me të mira. Jo, është këtë jemë. Nuk ka këtë, janë ato unë janë këton, unë e tokë me hupë s'kam, tokën teme kthej. Jo, mërë, bes ka budall mo. E taksi edhe më të shirë. E pas kanë mlu edhe rrushin, edhe krejt. Ko ka bo bërllok. Zoti madh. Që, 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 që. As pas ka gjonë që i shkatrën këta nër me veti. Sikur puna jem ko kanë ngatru edhe këta. A, pa, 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 pa. Që ku a tha këtu? Që, që ku a tha krejt? Shokin. Kja, pak, këtë na qitë ftyrë zezë dhe në na qitë hala? Tokën, tokën që e ka falë plaku ti don me ja marrë prapa, ajo është e faltë, edhe mos e qitë vetit ftyrë zezë me gjithë neve pleqnarve. Unë e të pash, mos shef që tërkush, hup më piktojnë, hup më, shtuku, shtuku. Ismet? Ale? Që i ardhë me mbra qitë. Qitë mos e zgat Ismet. Që i ardhë me mbra në barë temin qitë. Jo, Ali. Jo. Masi m'ke hi me revole në oborr, për çka m'ke hi, pra? Ali. Fol, Ismet. Me pas të falë, baba jem qata tokë edhe unë po ta fali. Qa po më fal, Ismet? Për qata tokë që bënëm fjalë. Edhe atë shpinë e vjetër që thash. Po më fala? Për hatër të babës tën e temit e të atyne pleqve. Falë të koftë, Ali. E ma bën hallall që të kumë kështu. Zoti të rujt. Zoti të nderoftë. Në paftë arsyeshme që burrë ku e ki qitë. Ja. Na gjithmonë familjarisht kena pas vllaznillak edhe kena me pas. Ma bon hallall, burrë. Ma bën edhe ti mua hallall. Hajde him mrena, hajde se nxehtë koha, hajde. S'ka ma mirë se mu pajtu dy vllazën shqiptarë.